Politika nxitëse e shpallur nga qeveria në fillim të këtij viti akademik për shpërblimin me bursë sa paga minimale për studentët që zgjedhin degët prioritare, duket se po dështon. Nga 35 programe studimi, të cilat përfshin disa fusha të shkencave humane, mësuesi shkenca natyrore, matematik, statistik, si dhe të gjitha degët e inxhinierisë që kanë të bëjnë me tokën dhe minierat, vetëm 160 studente kanë plotësuar kriterin e mesatares për të përfituar këtë bursë. Shkak sipas pedagogëve është niveli ulët por dhe emigracioni, pasi studentët nuk e vlerësojnë degën në të cilën janë regjistruar, synimet i kanë vetëm për marrjen e kartonit të diplomës dhe largimin jashtë vendit. Një pjesë e refuzimit mund vijë nga fakti se ai studenti thot unë kur nuk gjej vend punë atje, pse duhet shkoj të aplikoj pavarësisht se më jep shteti bursë? Më kuptoni, pra njerëzit janë bërë më të zgjuar dhe më të drejtë sepse në fund do mbijetoj. Kështu që në këtë kontekst mendoj se ka qenë dhe është vazhdimisht problem. Edhe politikat janë politikat e shtetit, arsimor shtetit lidhje edhe me kuotat, lidhje edhe me kërkesat e tregut punës, sepse për mua ka arritur një mbingopje me këtë kontingent. Dhe tani të kërkosh të stimulosh me zorë dhe t'i qosh duke ofruar dhe bursa, pavarësisht se dikush mund thotë është larg pamë se është ndihmuese, por nuk mund të avshtysh me zorë të shkoj të marra deg, kur ai din shumë mirë se nuk do të punësohet. Si pas pedagogës së gjusis Albana Ndoja, duhet bërë një studim tregu që të kuptojnë edhe nevojat e studentve. Motivimi kryesor është krijimi i një shtetit konsoliduar, me politikat qarta ekonomike, sociale në radhëpar, në mënyrë që pastaj stimulojë dhe arsimimin drejt këtyre degëve. Në qoftë se ne nuk jemi në këtë gjendje që kemi një emigracion të jashtëzakonshëm, një rrjedhje të trurit, pse rrjedhin këto, sepse pagesat janë shumë të ulta. Studentët nga ana tjetër kërkojnë që qeveria të vendosë politika më lehtësuese. Nuk përfitoj bursë. Nuk plotësoni kriteret apo? Po, nuk i plotësoj kriteret. Nuk ka shumë mundësi, degësh pune, por edhe pagesat nuk është se janë shumë të kënaqshme. Këtu më thënë drejtën në shumë vështirë që të marrësh 8.5. Është inxhinieri, ka vështirësit e veta, është deri diku është vështirë. Po flasim në vendet e Europës për krahen studentët në mënyrë totale, nërsa ne nuk kemi një përkraj. Nga 166 aplikant për bursën sa paga minimale, vetëm 160 e përfituan. Programi për degët prioritare u hap me qëllimin e tërheqjes të sa më shumë studentëve, drejt këtyre degëve të cilat janë në rrezik mbylljeje.